Hazal Filiz dhe Kan Urganxhiolu u njohën gjatë xhirimeve të serialit Dashuria e Ezez në vitin 2015. Ata u dashuruan nga shumë shikues dhe aktor dhe tani kanë miliona fansa në mbar botën. Gjatë xhirimeve të serialit Dashuria e Ezez, Kazal ishte martuar tashmë me Tuan Tunalli. Në xhirimet e serialit Dashuria e Ezez, Kazal u afrua me Kan Urganxhiolu. Ata shiheshin shpesh bashkë dhe kishte lajme se Kazal e tradhtoi burrin e saj me Kanin dhe ra në dashuri me të në jetën reale. Ata u pan shpesh së bashku, me gjithse kolegët këmungullin gjithmonë se ata ishin të lidhur vetëm me marrëdhënie miqësore. Buri Kazal refuzoi të besonte në të. Sipas raportimeve të mediave, Kazal dhe Kan kishin një lidhje dashurie në vitin 2017, kur u filmuan epizodet e fundit të serialit Dashuria e Ezez. Atëherë u shfaqën probleme në jetën personale të Kazal dhe bashkëshortit të saj Tuan Tunalla. Pastaj çifti bën kërkesë për divorc dhe u divorcuan zyrtarisht një vit më vonë. Në deklaratën e tij, bashkëshorti i Kazal tregoi se ai u divorcua nga ajo për shkak të tradhtisë së saj.